European Union has made it clear that it has the sanctions also ready for Serbia and will be implemented. Ka sanksionet të gatshme edhe për Serbinë dhe ato do të implementohen nëse shtetet antare vendosin se Serbia nuk po vepron në bazë të kërkesës së BE-s. Paralajmërimi i madh i Miroslav Lajçak sujetësua. Ndryshe nga Kosova, Serbia nuk u ndëshkua për përshkallëzimin e sigurisë në veri. Në fund maj e qershor, teksa sanksionet mund ta presin vetëm nëse del zyrtarisht përgjegjëse për agresionin në Banjskë. Kështu thuhet në raportin e qeverisë së Holandës, ndër shtetet e para që i përgjigjet raporteve të Komisionit Evropian për Vendet e Ballkanit perëndimor. Qeveria vazhdon ta konsideroj një qëndrim të balancuar sa i përket marrjes së masave. Në linjë me qëndrimin e BE-s, qeveria pret rezultatet e hetimit për Banjskën. Mbi këtë bazë mund të përcaktohet nëse Serbia ka ofruar bashkëpunim të mjaftueshëm dhe nëse duhet të konsiderohen masa kundër Serbisë. Por nuk bëhet ende fjalë për heqje të masave ndaj Kosovës. Në përputhje me ndryshimin e propozuar nga antari Sjoerdzma, qeveria është e gatshme të diskutojë për heqjen graduale të masave ndaj Kosovës, kur Kosova ka plotësuar kushtet e përcaktuara. Veprimet e një anshme si nga ana e Kosovës edhe nga Serbia për eskalim të situatës në veri të Republikës pritet të diskutohen e dënohen edhe në mes të dhjetorit në takimin e Këshillit të çështjeve të përgjithshme në Bruksel.